Ish presidenti Republikës, njëherë është kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta, mohoi kategorikisht akuzat se në arkivat e sigurimit të shtetit ekziston dosje për të. Ai akuzoi autoritetin e dosjeve se është i kriminalizuar dhe ka falsifikuar provat për llogaritë e Edi Ramës. Kjo është vetëm për të ardhur keq për autoritetin tashmë të manipulimit dhe kriminalizimit dosjeve. U zbulua që mas 30 sa vjetësh i mëja që nga ky njeri i cili që në mars 92-shit është bërë deputet dhe ju është nënshtruar të gjithë filtrave dhe gjithë komisionet gjithakove. Duke i cilësuar akuzat e ngritura si Sajesa, Meta solli në vëmendje se vetëm në klasën e tij ishin dy persona me të njëjtin emër dhe mbiemër si dhe shumë të tjerë me inicialet IM, por sipas tij, interesi autoritetit të dosjeve nuk ishte kryerja e verifikimeve. Çfarë kushtonte këtij autoritetit që të thriste IM nëse kishte jo bindjen, por edhe dyshimin se ai mund të ishte ky këtu që nuk është IM, por është Ilir Recep Metaj. Dhe përse u dashka bërë me urgjencë një ligj i posaçëm për këtë IM se nuk i lejo ka njëri ata që s'paskan ditur gjë ose që s'kan mundësi të verifikojnë e të kontrollojnë. Unë njoh një 40-50 Ilir Metaj. Ju e dini që njëri është edhe deputet dhe që s'besoj se ka qenë apo. E gjithë dymnaja u shpresh presidenti bëhet për të shfokosuar vëmendjen nga afera inceneratorëve. Nga afera më zezë e më flagrante, por që s'është vetmja dhe që ende vetëm e Zbergut ka dalë në sipërfaqe ajo inceneratorëve, ku do përvëlohen të gjithë simint, po Qeponika nuk u ndahet më atë. Se futën pritë ata që dy, se edhe këtë çështje të dy e kanë bashkë. Ish presidenti akuzoi edhe krye parlamentaren Lindita Nikolla se po përdoret si vegël nga kryeministri. Po desa dela ajo pula e kuvendit aty. Sa ashtu është, nuk është. Të gjë pa dinjitet është. Po thotë shqiptarëve ne do zbulojmë IM-n. Turpi i madh. Faqezës. Mos e di, kanë personalitet tani ose s'kan personalitet. Po çfarë do presësh? Me mesatare 5 piksa. Një paralajmërim kreu i Partisë së Lirisë kishte edhe për kryeministrin Edi Rama. Asgjë se shpëton KM-n, si thon KM-ti. E satë ta s'ka as IM, as gjë prej gjëje në bot. Historia e tij ka përfunduar padyshim me zgjedhje, edhe me gjithë mobilizimin e popullit liridashës. Të filloj unë me emailet nga New York, thonë ju, që unë i kam emra. Ato janë çështje pse.